kam pasur sot të dhëna nga gazetarë nga Beirut. Sot ka pasur takime gjatë gjithë këtyre ditëve në Liban për çështjen e të kapurve në kampin e Lahulit. Kjo më bën të kuptoj që ka një arsye të vizitës ministrit atje, që ne duhet jemi optimist për sjelljen e dikujt. Që ai ka detyrim të shkojë atje, do të shkojë me një këmbë për gjithë ne dhe për çdo fëmijë shqiptar në çdo cep të botës e për këtë punë është shteti. Sa i përket që çështjes që është atje duke ndodhur, sot për momentin janë duke u negociuar nga gazetarët nga brenda nga Beiruti. Ka tre mënyra për të sjellë, për të folë me amerikanët dhe me kurdët, është linja e Turqisë nëpërmjet të cilës është duke i sjellë vet Libani po tenton të sjellë bashkë me ta dhe shqiptarët nëpërmjet një kalimi nga Al-Holi për të kaluar në bisedimet që janë bërë me autoritetet turke, pra me emitin dhe me shërbimet sekrete turke, për t'i sjellur nga atje, për t'i kaluar në Ankara dhe më pas për t'i transferuar në Liban, dhe ekziston linja e tretë e cila është nëpërmjet transferimit nëpërmjet Damaskut, Beirutit, siç ishte itinerari i Alvinit, nëpërmjet linjave italiane, të cilat shteti jon mund të ketë hyrë në linjë apo në kontakte me to.